să te caut. Update. Ce nu, am niște hoarduri, bă. Hei! Motor prumas, motor, motor prumas! Primi coder! Primeam bata. Ei, vezi, cam ar ardu gus pe nortet. Cam ar ardu gus pe nortet. Bine, aici ar avea și unde ai pașa la plenă în pacăluță de cavor. Iam tu luiți. Ia să mă vin orte tice și mă face afară. Oh, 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 sui. Rest aș leag, bro. Sim tu e po... Po, sim, hei, sim tu. Ce șer? Në tja ta të majt. Shpia, në tja ta të majt. Majt. Ok, po, po, që pesha, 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 pesha. Që i përmi aty në shpia e njarëzët. Ka dole me morën. Headshot një unin. Unë e kam një guri qëto. O, ma bre, për pak një rriti qaj. Hit një unin të drupi. Spa shama. Më së kujtë, Elver, Elver, aha, okej, mi që atërë, thash më si jo të ju tura drejt, që është më lujtë. Djam, përmarën e qushin e caj... Caj... O, qëfar lo, ej, është orë dhe diko qëto. Qëfar lo, kështë të bërë. Nice. Pas drejtë? Jo, s'pasko. Që qëto janë? Marked a location. Marked a location. O, sa love, kom lëri fundit është... Që më raj, ko kak se pa... Love, kom lëri, jo? Ta kolli vetën. Kolla on. A te kolla? Qëto është të në t'jam? Knock. Easy. Edhe t'fungi. GG. O, shpej, shpej! GG, e pas një finishion. E pas një finishion, t'u me nuk ishe e killëm. GG, nice. Halad, jo qoz jam. Këtë si përëndërija osmane njëra. Marked an enemy's death crate. Ai să cot șam pe merale? Jo, jo, bro, nu ești mai mare. Ia hei, bro, să pulim sniper nu. Doș, doș, bro, pe mami pe lui. Să vezi pe mare tot. Dișca se dibe lui, ai să știu. Chat. Qa që fart ka një herë. Do sa në pimer, do së pimer, burr. As vetë është të e di që është të ndullë. Lako po më da që këne në arru, no. Të ndullë të apat ka shnej. Këde, lako. Kër! Nuk një. Halla, bre. GG, bre. Nice go, prim. O, bă, mă, mă, hai. Voi n-a fiu, mă, taș. GG. O, edita! Rene, mă, zrepu! Elver, m-fal, brud. Păto. Rui, alo, mă, să gât. Jo, jo, veci po heal n-a qëto. Me kjarën t-o ordën. Pe martit të pëdrem për matë. A pëllu që i kinë ma mi që të jo? Ma dhe ne kërë që i kërë që i dhe të jo. Mu më dhëtë me dollë. Ejo, okej bro, kalëfës më bukër. Pri me 3K. Si
anche, bro. E che c'ho, bro. Vate, Poi, poi. Altre curi, ești nere. Altre curi, ma te ne-am. Po, c'è, c'è pe mind scope. Uite. Ce pot tenta un cuic tu, medal? Opa. Marked the location. Ce o canor, ca urme bug, adică și în fund containerul eu. Marked the location. Poi, poți cam ești tu? Ten. Regote. Lui s-a piatit cam în acest problem, eu așa. O, zot sa lov, i-am dăt. Am un idale o naș sunt idale. Na. Po. Ce poți, acum ești cu ăsta? Po poți să i dole alone o naș, bro. Ai ce n-i omet? Cam în aheg, bro. Doi am, bro! Knock një unit! Knock një unit! E kom rocket shot! Tjetre! O, ta hollu! Shkon! Baba je! I kom këput! O, flerin se kan marrë! Heq! Wow! Ketë dropin dashtë me thonë! Kerën e kena... Kerën e kena qëll! Kujen që ta me bagi që kanë? I qëta kanë, bro, isha i myte! Jo, po, po. Po, la që jo bagim fësht. Të në kempë morën, pas më të gjithë fare. E, motor, motor, përma! Në kri! Super, bro, sa pa jeti në zonë? Qe, bro, sa pila një pin killer dhe ikon. GG për këtë lojta 4 time. Hajde, hajtë sa më gji. Pa një follow djanë, se vështë të najtë shenik sa aksionë, kërë kënë qëtë? Sha mura, bre, pa shalën, sha lishin mura. O, bro, s'fa s'ka naf, ko është jitre? Nalë, nalë. Shtu, shtu. A, po, okej, hajde, se pas në po. Asta ma shumë të qaj, graj, të graj pa buzë, dhe. Se kërë jetë shpet, dhe. Pa bo. I shala se dhimu nële e këm pali, dhe. Këtu i Bërë së përdi ka me shku vëllaje. A kina ide? Hajde, okej. Lago kam bo qëknina. Vëllaj, lago s'kam bo qëknina. Shqyri mos jetë e kjo magazina të. Okej, në për këshyri knina posh në kush. Për shakër kanë. Asuna, bro. Dhe që ngurë bërë zonë ata një jetë sonë. Po, më banë. A, bro, qërë. Ku kara? Dhe të me shku njëve. Dhe pika jam dhe të me shku na. Që për këtejnë apë marrën e kjerën e për vikate. E, ta të fotët, bro, se ke clear këta. O, qëfar log është në bro. O! Halë kjerë. Ku kje? Smak, smak, smak.
Po zhuj këtë nga, zhuj ma lartë. Po po. Atë të morëm këtë kodrën. Atë tas me jartë, e i nga kjartë. Ma më ka këtë gojë. Qish më gleqë të bërë. Po shë më zë gëtën. A ka orë gjithë mire, më të gëtash. Ka burë përës beshin pigës, një ka dullën që gënë. Jem tu heal tine pak. Jem tu prit më së vjena kesh për formosit. GG? Lëk njo. Të këndone, ka majt magazin se ti ku është. Lëk bro, shtu më bo, diku që është orë. Ta është tine që shumë është më bo lëk, sigur. A është ku me fëtum do këtë. Hade bro. Prej veç pak. Rujo. Rrina të unë atë ju në kënina. Dikom shtima në të? Për para jenë. Mrena jem bro, mrena. Po po. Prej shpak, se ka nërë tjerë, ten. Mësë gëtë. Mësë me dalë jashtë, në kodër kena tjerë. O njoni për jashtë të dikëm bro. Po po. Se e majta e kësoj. Se kjerë e pëndo këtë. Së kam bume ma. Ku, ku, veç për majnë e mi. O ten, që tërku... E në ka? O, më ka kop që tërku zbur. Ma, ma pësh. Ok, e si i majnë tjerë, gjegje. Ka në është orë? Halal bre të kohëto, baba e, gjegje. Asë që pësh kam lungë kjo që kjo burë, ku kjo pësh halajnë? Ko e që ka mazguri bro. Mazguri që kanë treshin kënë kanë. Aaaa, qëra mazguri. Qa ta dy që ishën e pëta? O bro, këta kanë hip nalë, kanë shku taj e pika ku thesha me shkuën në. Po po po. A mon nga posil me e djata bro. Që, si mos me me marrë që të e kini granat, bro hajde me resilush. I got supplies. O, për marrë. Na vyn. Për një si porë. Që pas mja përbol këtër bro. Dhe na si gjithë të hjek për zënë. Gjithë. Qa morën pak lështë që në. A e pjoma në e sëmë. Unë e mora bro. Njësë në zëmë, njëherë ka dollëmi. Po bro, e këmë. Po t'i atë ka. Këshmi lujtë e majtë, ma mirë. Ma t'i këmë atë mirë, shmet bro. Jo, majtë a bro, ka njerë, qërë. Mirë që t'yre. O, t'u më lujtë, kuku pështova. Na, ta këshmi s'pëmë i bësë. Na, pa s'ka po, na, pa s'ka po. E këmë rokën, hec, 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 ka pëshkoj na. Ten ka pëthu. Ja, iki, iki, ka ima skodrës. Jem të dojnë kodër në nëmë. Pa 3 herë. Po du me ta finish veç ato vla. Jo jo mama atin, lej lej ndasht, hec. Ajo jo, që ka dojnë. Nice. Okej. Po tuk nështu ka me nadojnë njohë, që ta. Êshtë nëse ka ikë. Hajde hajde bro. Po është kejt kena në shpija. Ruje gjata bro. Se ka gjëfarë dikush. Në zonë jena qëtu momentalisht. Po të thot DJ a jeni duës. Po të ashtë duës jena besaj. Se s'pedi ashtë kjo i të mini kësat. Po kjo shkulla po. A kam peri, snake e shkona. Snake me dhe t'mina mërë, ej. Të që se ka pa dhe më me t'parën në vla. E kena zënë edhe din nga qështë. Një qëtu dhëtë më konë dikon. Dy kanë kalu. Një e këmë në... Qatë vendet me morë. Këtë mund nga. Që ten ku pisha këta ten? Që qëtu është, hajde? Një qatë kjo. Okej. Lagë është më bo. Qëtu një për njerë i nasë. Një për njerë i nasë sejpë, mujna me po levizën e tjerë, ve?
Ciule, ten, ten cu uștrii, ten, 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 ten! Șpei, ten! Ten, bro, bro, bro! GG. Părmas, părmas motor! O, părmas motor, Nita! Ciu, ciu, puș! Uite, șcuță! Uri se până acop n-ai găsit. Bro, aia dă-ți mi-i mort ce dvena. Ăla i-a shumë catch. Bă, se gjuja ta n-a ta nullës, jem veç njëse s'kit qare. Pre, bro. Pas me i ajte. Mirë, bro. Te kiri prit njom. Rujim pak se mës më bës spray. Ka do njoni për do me bës spray. Ku, bro. O, nalt kina. Po pas mi e mikry, hej. Hete, ku mbuk të nalt për mikry. Hajde, qëtu të one. Safe jem, qëtu sun t'kop. Bro, prezesh pak. Pi buj për shtina në nalt. Pi buj poshti në nalt. Unë si. Pret pa vi me ty. Okej. Pe mar kodrën njërë tani hajde. Hajde. Më ka ardh. GG, lore ka pas. Hajde push bro. Ju kam bëhë push më të këtë. Po, hajde. O, s'kem qarë bro, s'kem cover ma hëllë, dhe t'mu bëhë push dikën direkt. Pre, pre, bro. A dhe kam vesën e këtë bro. Qën, atje ka? Qër IP, atje, që në tonu, po, po, qaj më gjyë ka mu. Nice! Halal. Qaj, të bori vajër. Ten që këni na kit cover këm. Hi që më të poshë të kosht. Ten kit ka unë cover këm. Po e poshë, më fën qasoj. Bru, hajt. A ki cover a? Po po në këm hi poshë, kit poshë këm hi. Ja, këm nuk anë e. Për momentin s'kam cover hiq. Ti në qëtu shpiko. Qërë, unë e pinzer. Pinzer krejt ka unë. Këta në asas gjunjë ty. Ti e rrë, a? Po po, ajde. Që ti ka ti? Vesh mos që shka që të nuk bëj cover. Nuk, që ati kojë kjo nuk atë paren. Të në ta finisha. Sko gollë. Ju kum hi bro, që në kush. Ajde ka unë a jam bro. Erla, erla. Të mrena të unë është, të unë mrena, të unë mrena. Nalë. Unë e përri që tu, ti rri që atë. Zonën e kina na. Jo rri, jo e misani. Pishti granatë anë. O ma bre. Nuk një. Nuk dyten. Shkun, shkun. Gjigi veç për para i kena. Shkun. Veç ta në magazin e kena. Se kanë zonën, se kanë zonën. Dhe pas nga ka bumë që të të njështë. O, zë që më gëri. Granod? Ka, jo, më letovë, s'ka do njën, njën. O, granat që kë. Pështu, va? Masu got, njëra pa finish. Jo, jo. Dhe nga kanë vetë. Masë mur janë, masu got. Ja, zëtë së mbaj ka me gjithë më letavë. GG bro. Nice. 4 pik dolla is. Is një, 33 pik.